Në verilindjen e Shqipërisë, aty ku malet prekin qiellin dhe ajri është më i pastër se kudo tjetër, ndodhet Kuksi. Një qytet që ruan heshtje histori, guxim dhe bukuri të rrallë. Kuksi nuk është thjesht një vend në hartë, është një ndjesi, një frym që të mbush shpirtin sapo mbren. Në këtë qytet, të rrethuar nga male dhe ujë, çdo rrugicë të çon drejt një pamje që të lë pa frym. Nga dritarët e qytetit, syri shet drinin që rrjedh me qetësi, duke reflektuar dritën e mëngjesit. Liçeni i Fierzës si një pasqyrë blu përqafon kodrat e gjelbra që rrethojnë, ndërsa era si aromën e barit dhe të ujit. Në Kukës, dita fillon me zhurmën e zogjve dhe përfundon me perëndime që ngjyrosin qiellin me ngjyrat më të buta që mund të imagjinohen. Ky është vendi ku koha ndalon dhe çdo frymarrje të kujton sa e bukur është thjeshtësia. Por Kuksi nuk është vetëm natyrë. Kuksi është kujtesë, është sakrificë, është mikpritje. Në arfimet e njerëzve të tij gjen forcën e maleve dhe butësinë e shpirtit shqiptar. Një qytet që ka ditur të ringjallet, të ndërtojë nga e para, pa humbur kurrë dashurinë për jetën. Në sheshe, në kafene, në sytë e banorëve të tij, ndjen një ngrohtësi që të bën të ndihesh pjesë e këtij vendi dhe nëse je thjesht kalimtar. Duke u larguar nga qyteti, rrugët të çon drejt një bote tjetër, drejt Doberdolit. Një fshat i humbur mes Alpeve, por një parajs për ata që din ta shohin me zemër. Aty ku rrugët janë prej bari dhe qielli duket më afër. Doberdoli është si një pikturë e gjallë, ku çdo detaj flet. Rrjedha e ujit, bari që lëkundet nga era, mali që qëndron madhështor mbi të gjitha. Në verë, fusha e Doberdolit mbushet me jetë. Ujat që vrapojnë të lirë, bari që valvitet në erë, dhe dielli që ndriçon çdo kthes të kësaj toke magjike. Është një vend që të kujton se liria nuk është vetëm një fjalë, është ndjesi, është frym. Në atë qetësi të thellë, kur dëgjon vetëm erën dhe trokun e kuejve, gjen paqen që shpesh mungon në botën e zhurmshme. Shumë udhëtar që kanë parë Doberdolin thonë se aty ndihen sikur koha ka ndaluar. Por në të vërtetë aty koha nuk ndalon. Ajo thjesht me frym më ngadal. Çdo hap nëpër ato fusha është një kujtesë për lidhjen e njeriu me natyrën. Vendi që duan nga mali, bari që ushqen jetën, ajri që të mbush me shkret, të gjitha të kujtojnë se jeta është më thjesht se shtuket. Dhe kur dielli perëndon pas maleve të sharrit, ngjyrat shndrohen në art. Qielli merr nuanca të purpurta me portokalli, ndërsa hijet e buta përhapen mbi fushën. Ujët ndalen, lumi qetësohet dhe gjithçka me frym në harmoni. Në ato çaste e kupton se çdo gjë që kërkon ndodhet aty. Qetësia, bukuria dhe një copës nga vetja.
Kuksi dhe dobërdoli nuk janë thjesht vende për të parë, janë vende për të ndjerë, janë kujtesa që mbeten me ty dhe pasi ti largohesh. Në këtë tokë të lashtë, ku mali kërkon me qiellin dhe njeriu me shpirtin e vet, çdo frymarrje është një lutje për bukurinë e jetës. Kjo është Shqipëria që rrallë shikohet, po gjithmonë ndihet e thjeshtë, e pastër dhe e përjetshme. Faleminderit që na ndoqët.